Të dashur miq, jam këtu me një njerëz që unë e quaj kampion të anti-mediokritetit, të luftës për të vërtetën, të një rebelit pandrejshëm, por që unë nuk bie dakord me të, sepse ai mendon se gjërat në Shqipëri janë të pa rikuperueshme. Robert Aliej. Po. Dozimi pak bashk? Dozim kënaqësi e madhe. Ëh? Po, jam i zonë. Sa çera pa të pozim. Tani pse mor vllai e kaq pesimist? No, nuk jam pesimist. Nuk është pesimizëm, është shiko, është në raport me veten time. Unë nuk besoj që në këtë pjesë jetë që mua më ka mbetur, do arrim ta shohim Shqipërinë ashtu siç e ndërrojmë. Ta shohim me njerëz të bukur dhe me njerëz që besojnë. Pesimist është njëri që nuk beson, thellësisht, por jo vetëm nuk beson, por nuk reagon. Ai që është, si thua, i vdekur klinik. Unë nuk jam i vdekur klinik, sepse unë punoj, unë bëj vepra që denoncojnë, që janë vitale, se të denoncojnë çdo energji. Të gjitha veprat e arti që kam bërë janë denoncuese. Pra, tregon që unë jam live, unë përpiqem, ndoshta, si që thash pak më parë, të jesh kaq radikal është një formë rezistence që provokon tek tjerët si puna Erdianit që unë i them nuk ka shans, ai thot ka shanse, domethënë dhe unë kur insistoj unë që nuk ka shans, ai insiston më shumë që ka shanse dhe kjo është e bukur. Po mirë, dhe kjo ndodh me publikun. Do të bëj një sfidë. Edi e ke lexuar Primo Levin? Çfarë? Primo Levi është një autor, është fitues i çmimit Nobel në letërsi. Dhe ka qenë një nga viktimat e kamerave të përqendrimit në Dachau. Po. Dhe aq shumë if you want some grappa. Gabriele, we want some grappa? No, thank you. No grappa. No grappa. This is Albanian grappa. You lose something. Yeah, raki. Raki. Dhe Primo Levi aq shumë vuajti në Dachau. Sa që kur doli nga kampi i përqendrimit, shkruante vetëm shkruante vetëm për dëshpërimin. Po. Por çfarë kishte ndodhur atje? Po aq shumë e brendsoi, në fakt ai e bëri masterpiece, e bëri kryevepër të shkruarën për dhimbjen, dhe për zhgënjimin dhe për krishtimin. Po aq shumë e theksoi ai këtë gjë saqë erdhi një moment që në diku nga viti 1967 kam përshtypjen kur e gjithë bota priste prej tij që ai të shkëlqente letërsi, ai u mbyt nga e keq. A nuk është pothuajse e ngjashme që në Shqipëri kemi kultivuar shumë këtë qytetarin qaraman, që vetëm qaravitet dhe qurravitet se gjërat zbëhen, gjërat ndryshojnë, Shqipëria është e pa rikuperueshme, Shqipëria është e pa shpresë, sepse njerëzit janë të gjithë, po themi, jo në kërkim të smirës. Pra, a nuk është ndoshta edhe kjo klima që ti, po themi, po mbjell, pak vrasë? Nuk është, sepse unë nuk jam qaraman. Ti jo? Ja. Por prit pak, por thot Hegeli, njerëzit kur flasin publikisht do të mbajnë përgjegjësi për atë që thonë, sepse... Mbajnë përgjegjësi publike. Mbajnë përgjegjësi publike. Po, Hegeli nuk i njifte shqiptarët, kjo është e keqja. Shqiptarët janë shumë, si të shë, individualist. Do se cili shqiptar është universum vete, kështu që kur flasë unë, në emër shqiptarëve kam falë në imin ti. Nuk mund përpajsoj asë dy veta pasë të bëjmë një. Këton, ti më shtetim kësaj tani, se Hegeli si ka një shqiptarëve. Por në fakt, është shumë e vërtet, po ta marrë është në këtë vështimin që shqiptarën ti. Kurse, unë besoj që ndoshta është, duhet marrë dhe si provokim kjo. Kjo revolta ime, se kjo revolta ime është një shkënjim. Është një zhvillim që unë e kam të kultivuar nga rrugët e Tiranës, ose kudo që shkoj, kupton, edhe seriozisht më kultivohet nga presioni publik që zhvillimi publik, unë marr me qindra mesazhe, të dërgoj mesazhe të shërbëncet se fare gra, se qa jetet vështirë kanë, se qëfar vështirësi që përbalohen, qëfar zhvillimi ka njetë, gjitha këtë të ngarkojnë në shumë, jasë akone shumë. E di, por, që vetë të tregoj një histori tjetër. Nuk e di, a e beson do të, apo a të shkon në mendje, por para 11 muajsh ne filluam këtë që quhet lëvizje ere. Dhe ajo nisi krejt thjesht me një komunikim në Facebook që ne e quajmë këndi i shpresës.
edhe un pak a shumë si ty, mendoja që ndoshta është e kohë sepse në Shqipëri s'ka shpresë. Nuk ka njerëz që të dëgjojnë, nuk ka njerëz që të ndjekin, nuk ka njerëz që kanë ndërmend që të vendosin në punë edhe vesh të ndërgjegjes, përveç se vesh të kokës. Por mbas 11 muajsh un shoh që në Shqipëri është ngritur një komunitet i jashtëzakonshëm. Po i jashtëzakonshëm, një solidaritet i jashtëzakonshëm. Ti e media. Por ky komunitet për shembull nuk ka famë sepse nuk lejohet të jetë në media. I ndalohet të jetë në media. Është i vetmi komunitet politik dhe njerëzor në Shqipëri që është zero media. Po ka përshtypje që pse ndalohet? Atë e dini media, nuk e dim ne. Domethënë media preferon të porositur. Nuk jap hapësirë këtyre njerëzve, prandaj. Ti mund të japësh hapësirë këtyre njerëzve. Japun hapësirë mediatike. Shpresoj që mundosh ta bësh. Do të heqim nga puna. Jo, më lehtë me që nga puna. Si me që fare. Do të heqim nga puna. Fare. Do të heqim nga puna. Ke një kandidat për deputet minator. Po. Që e nxorë unë farin në shohun tim, që i kam shkuar në një protest që kanë bërë këtu të kryeministri, kam shohun unë vetëm person publik. Dhe atë pi unë u preka si lëvizje, se e kësha të gjuar. U kërpash realisht që ata njerëz përpiqen, do takova të Dobreshit, Debreshit, ëh. Po, e takova ky kandidati që u impresionova që një minator të ketë atë vizion, sepse minatori është një njeriu që vjen nga drita në hije, dhe futet në brim. Ai ishte nga ata minatorë që vinte nga hem, e di në dritë. Vinte nga errësira në dritë. Nga errësira në dritë, don ai njeriu mua më pëlqeu shumë dhe kam mbështet. Nuk e them për mburrë, jo, largohen tot, po e them si rast. Një student thotë që kur ke qenë ti në protest me ta, ata janë ndier shumë të inkurajuar prej teje. E shikon çfarë efekti ke? Po, po. E shikon çfarë efekti ke? Edhe unë studenti kam i kam dashur, po i du jashtëzakonisht, edhe i di edhe vështirësinë e studentëve, domethënë edhe kam bërë takim me student, po le të mbarojmë këtë me minatorin, domethënë e mora në një show politik ku ai shpalli kandidaturën live në televizion në emisionin tim. As kur as kundër të ABC-ja. Ok, ABC-ja. Aty doli për herë të parë ai djalë, edhe aq ishte detyra ime për ta bërë publike që këtu po vjen një zë i ri. Zë i ri sepse po vjen nga një domen që ne s'e kishim imagjinuar ndonjëherë. Super, dhe kjo është një gjë që meriton të vlerësohet. Por shikoj çfarë ka ndodhur. Jo, unë bëra si qytetar, absolutisht. Bravo të qoftë. Asnjë merit, është detyrim ai. Bravo të qoftë, por imagjino pak. Ne kemi 11 muaj. Jemi bërë me mira. Jemi çdo ditë në Facebook nga 10.000 deri në 70.000 shqiptarë që komunikojmë. Pra në mënyrë të pabesueshme, pra kemi arritur të ndërtojmë një mekanizëm që si thosh po thuajse kemi ndërtuar një media alternative mes nesh. Pra madje kemi arritur tek një nismë që ti s'do ta besosh, ndoshta, por ne themi këtë që çdo qytetar është media jonë. Pra nëse po themi Robert Aliej nuk na jep hapësirën e vet. Nëse mediat nuk na njohin, nuk na dëgjojnë, madje thon kush janë këta, se dim kush është ky Arjan Galdini, se njoh. Shumë ti e di shumë mirë që ne kemi qenë së bashku në shumë studio televizive së bashku. Dikur un kam qenë i famshëm dikur. Po, ke qenë aktiv shumë. Edhe është aktiv. Ëh. Prap edhe më pëlqen që jo, je aktiv. Prit. Prej 2016-s u ndalojmë në media. Po. A e di që ndalojmë në media? Prej 2016-s. Ja pra ta them. Prej 2016-s Arjan Galdini nuk ekziston më. A e di këtë gjë? Ja, këtë nuk e di. Ja ta them. Pra, ne kemi qenë së bashku, por prej 2016-s un kam dal outcast, kam dal po. I nxjerr jashtë. Ja pra një alternativë është kjo. Ë. Kjo por, është gjëja e sistemit. Po, dhe ne jemi duke bërë diçka që është totalisht e papranuar nga media, zero media, zero gazetar, po, zero analist. Ka një arsye sepse? Po, unë mendoj që regjimi ka qejf gjërat që i sajon vet. Prandaj ka arsye. Kan kap media. Po i prodhon vet. Sigur, po, po. Regjimi jo vetëm që ka kap media, por regjimi edhe prodhon vet alternativa për të krijuar konfuzion. Pra thot kjo është e reja. Për shkakun dëgjoja shokun ton Fevziu që kishte një listë me parti që do jeni zgjedhë dhe thoshte këto janë vetëm këto janë të reja, të shikoj se nuk ka të tjera thoshte. Vetëm këto janë të reja thoshte. Nuk ka të tjera thoshte. Madje edhe kur të pyeste ty që të mori ty në live, më insistonte që vetëm ato janë të reja. Aty me që e preke, aty kishte një problem shumë të madh me show në atë rast sepse Fevziu, edhe kjo vlen për mendës, Fevziu i krahasonte, domethënë disa njerëz që nuk dua ti as s'ka rëndës, do marrë në politikë. Ja, nuk është qëllimi për ti denigru fare, po krahasonte disa njerëz të cilët nuk kanë asnjë ide,
nuk kanë as si thua kur them nuk kanë ide ose nuk do ofendoj për prapë, nuk janë njerëz që krijojnë një lëvizje të vetën, edhe ajo përbën gjonere. Për njerëz që i vishën një ambalazhi, edhe ambalazhi i vjetër, edhe një kontenti i vjetër, pra janë disa artistë që është jamë e të mëshëm botë, që thonë unë do adheroj me poson apo don ose me nësin, s'ka shumë mundësi. Edhe thonë ne do ndryshojmë partinë. Dhe ky pretendim është një gënjeshtër shumë e madhe. Ti nuk mund të pretendosh revolucionin brenda këtyre partive që s'kanë nuk lidhen nga revolucionin, lidhen nga si tashëgimi nga një sistem skandaloz. E para dhe e dyta, të krahasosh me Churchillin, me Eisenhowerin, këta karikatura që të mund të sakrifikojnë artin, e sakrifikojnë jetën e tyre për t'u vesh një formacioni politik që na ka rrjedh dhe që do vetëm ta zbukuroj pak. Dhe në fakt nuk e ka zbukuruar, se të gjithë njerëzit dinë kush janë këta njerëz, edhe pse hyn aty. Është skandaloze dhe këtu nuk e kuptova unë fezin. Si mund ta qejë kur Eisenhower ose ato Churchilla njerëz që krijuan lëvizje dhe i shkoi gjithë bota mbrapa. Dhe jo këta si bisha cigare mbrapa kësaj lëvizje. E vure rriti që ata ngatronin për shembull aktivizmin e Robert De Niro's me aktivizmin e disave të mëdha të këngëtarëve tona që bëjnë këngë tallava. Apo jo? Po. Si mund ta ndryshosh ti partinë me disa të mëdha? Mund ta ndryshosh? Fare, e disindrohet, ndryshohet, u për mua ndryshimi është për artistët në radhë parë, të qëndrojnë artistë, bëjnë art kritik, art politik, që është ekstrem i rëndësishëm. Art politik, je çdo lloj arti është politik, sidomos sot. Një art bashkohor do bëjë art politik pa dashje, sepse bën atë që shef, domethënë atë që shohim është denoncim pa dashje, se sa hapsit në Tiranë, do shohësh kulla, do shohësh ndërtime pa leje, do shohësh rrugë që shkojnë aty ku lanë ndërtesat pa leje rrugë. Nuk ka rrugë drejtësin gjithë botën, kam hypur ke kjo Hotel Plaza, vetëm një rrugë e zëndrejt, rruga Durrësit, deri diku. Të gjitha gjarpërojnë, se nështë rrugët e dhije, rrugët e demokracisë, gjarpërojnë në për ku kanë mbet zona. Pra ne edhe arkitekturën e kemi bërë dredharake, si karakterin e njeriut. E di çfarë them unë, nuk e di e dakord me mua me këtë konkluzion, se të ushqen pak ide. Me shumë gjëra jam dakord me ty dhe të kam parë si shpeshherë me seriozitet kam parë si njerëz që mësoj. Po. Jo, po. Unë kam parë si njerëz që unë mësoj nga ty dhe kemi pas kënaqësi ku kemi. Unë mësoj prej teje. Jo, unë mësoj prej teje. Ti je artist. E vetmja gjë që dua, jo, po unë mësoj prej teje, unë mësoj. Kemë mendimet e tua dhe shpeshherë domun ka shijuar bisedë. Seriozisht. Bashkë. Unë të falenderoj. Shumë keqësimi ta ku shpesh, sepse jeta se ka direksion në vetë, na jeta na përplas në për gjërat pa shikueshëm. Po dhe unë kam dalë pak nga qyteti, prandaj. Edhe ti se tonë në qytet. Jam bërë katunar. Ti ke dalë edhe nga media. Jam bërë dhe outcast. Por, shiko pak, unë them një gjë që në fakt neve në 90 nuk fituam pluralizmin politik. Ne fituam vetëm një pluralizm. Ne fituam pluralizmin e shumë personaliteteve brenda një njeriu. I vetmi pluralizmi që kemi fituar mbas 90-s është multipersonaliteti brenda një njeriu. Pra, shqiptari ka një personalitet shtëpi, një me gruan, një me shoku, një me komshiu, një ke punë. Është si produkt supermarketi, që thotë një jo, 10 në 1. 10 në 1. Si shampo, pra, jo 2 in 1. Ne kot themi që kemi pluralizëm politik, ne kemi vetëm pluralizëm personalitetesh brenda një njeriu. Kjo është i vetëm. Kjo është e qartë. Pluralizëm politik këtu nuk ka, sepse s'ka si dallim me majtë mendjat. Bile unë nuk e di Partia Socialiste nëse ka në një qime në ekzistencën e vet që të kujton të majtën, ë? S'ka, këtu s'ka. Këta janë unë i quaj klubi pleskazhinëve. Pastaj Partia Demokratike, më thon vërtet, është po inekzistente. Nëse më lejohet si artist, unë tani ti them se si qytetar, ë, unë nuk jam në sistem politik. Është një parti që po përpiqet do të thonë, ne shqiptarët jemi detyruar të ham hallf të vjetër, por vetëm të ringrofur. Hallf si pulat braziliane, 20 vjet në frigorifer. Ashtu do ham ne këtu. Do ne ringrofin, ore. Na ringrofin supën pra. Por jo, unë them Berdi që megjithatë, për te i kësaj, ka diçka që po ndodh në këtë vend. Ma beso. Dhe këtë dua të shohësh dhe unë dua që ndoshta të japësh një shans aty vulkanit të heshtur që po zgjohet dal nga dal dhe mund të thehet në kryengritje të heshtur. Njerëzit po ndryshojnë. Studentët duhet studentët rinia, por unë kam zbuluar shumë qytetar. A e diti që neve i kemi ndërtuar lëvizje së re një shtëpi dhe madje të ftojmë të vish na vizitosh ta shohësh një ditë? Çfarë kanë realizuar? Po e di si ka ardhur ajo zyrë?
Ajo ka ardhur 0 lek ka nga investitorët shqiptarësh me lek që kanë dhënë kontribute tetraplegjik, paraplegjik, pensionist, halëxhin, njerëzit më halleplot dhe më të varfër kësaj shoqërie. Kur të vish tash ti do habitesh dhe vetë si është e mundur. Me kënaqësi do vi. Ti shikoj pak të zotnin këtu. Gabriela Andreoli. A e di që ky ka ndryshuar jetën e tij? Ky është artist i njohur, ka luajtur filma në Hollywood, në Cinecittà. Ka punuar për Berlusconin, ka punuar si producent, punon si producent, ka biznes dhe tia dhe ka ardhur të punoj këtu, dej në fund, me ne, zbashku. I'm telling him that you are nuts, you are crazy. Of course, otherwise I wouldn't be here. është i çmend. I forgot. Sometimes Yes. You see some politician. You see some politician. See the politician. He's just very careful. Me. No. No, but I saw you. I saw you. Come on. Gabriela është i çmendur. Ne themi që ne jemi pak të çmendur. Je i çmendur edhe ti? Unë nuk e di tjerët e ditë, i një të shmëndër, asë njerë nuk e gjenë vetëm për të shmëndër, kështë e gjenë vetëm të bukur, që në të mire dhe ka një të shmëndër. Kështë i shmëndër ka dalë nga frenat, nuk e shmëndër vetëm farë. Në më bëjë shaka, po i shmëndër nuk e di, së mund të kuptosht. Unë them që je pak i shmëndër. Duhet jem, se pikëtor... Je pak i shmëndër, se kjo që bënd ti, dëmë dhe që ti kontradikton gjithçka që ty s't pëlqen, pra që ti je vetvetja, që shfalos vetveten. Është çmenduri. Pra në këtë lloj realiteti është çmenduri, pra është anormalitet, sepse këtu normaliteti është ti je fake, ti je i rrejshëm. Jo, në këtë sens po, po edhe në sensin që ti je një artist. Është e njëjta gjë, edhe në një realitet shumë të mirë si kudo merr sistemin politik më të mirë në botë, në Suedi për shembull. Artistët prapë janë crazy. Janë të çmendur, sepse prap nuk përshtaten në realitet, janë vizionar, janë njerëz që kërkojnë më shumë, janë njerëz që edhe kur nuk kërkojnë më shumë, se s'është, nuk është e nevojshme gjithmonë të kërkosh më shumë, po kërkojnë atë që se ekziston. Prap, je i lut me anë që... Njerëzit po thonë gjithë që ti je shumë i çmendur. Kështu do, vëllit duhet të gjithë. Edhe... Po e di, kjo e çmendur del nga dashuria, ti është, e kanë nga... E kanë nga dashuria. Jo, kanë nevojë për këtë lloj çmendurie, sepse ky normaliteti i rrejshmërisë, i falsitetit, unë e quaj harmonia e hipokrizisë që dominon në Shqipëri, domethënë. Kjo i ka lodhur njerëzit. Do njerëzit kanë nevojë për dikë që është i vërtetë dhe prandaj që jemi të çmendur sepse jemi pakic. Po. Mund tani je i çmendur. Edhe kjo është një nga kriteret për të qenë i çmendur. Kur je i rrallë. Kur je i rrallë, je pakic. Pakica kritike e quaj. Obert. Ka kritere. Do japësh shik optimizëm këtë etudje? Po jam e më shikoni mu, po që se unë jam në regull, jam rrujt, jam shumë e pozitivë. Do dhe në optimizmi, unë do të, se cili duhet ta marrë optimizmi nga vetja vetë në fakt. Nuk duhet presin nga njëri. Në një takim që kam bërë me student në Korç, kjo gjë më bëri për shtrypi që më thanë, o, Robert, aman, kur vjen ti, ajo që the, dhe kur vjen ti, ta në ndezim, që të bërë, tani kemi nevojë dalë, por nuk do të jetë një individ tjetër që vjen, ju avzion, ju halin. Ju ose jeni në hall ose bëni sigurisht në hall. Do të thonë po ti ishe një student që e shoh vërtet vështirë këtu në Shqipëri, politikisht e shoh nga pikpamja sociale, shoqërore, ta them shqip, do shoh që nuk ka zhvillime, shoh që nuk ka perspektivë. Unë do të dal në rrugë, nuk do të kishte shans, nuk do prisa të më thonin, ore, hallin tip. Prandaj them që duhet jemi të qartë, edhe këtë i thashë studentëve atij, qartësoni pak. Shikoni çfarë hallë shkeni, don që të vi nga ju energjia, dhe kjo është lëvizja. Se nuk mund të vi nga mua ose nga dikush, se un mund të jetë një tjetër për shkak që ju manipulon, e kupton, një tjetër që ju energjinë tuaj e devion dhe e përdor, e kupton, që nga ju duhet të vi, dhe ne jemi mbrapa me jetë. As me seriozitet e them këtë, as nuk kam rrezikuar gjë me gocën kam qenë unë student. Po. Që çdo gjë mund ndodhte për shkak. Çfarë gjë? Un jo se mora në iris masë, se mendova atë gjë. Po në një farë mënyrë është një rrisë të Shqipërit, Që ti ke bërë një punë fantastike, në atë kohë unë isha kundër protestës studentëve. E di pse isha i vetmi që isha kundër. Po. E di pse isha kundër, sepse jo kundër studentëve, edhe unë... Qartë. Arsyeja pse unë të kam, le të themi, mbështetur me gjithë zemrën kur ti shkove me studentëve, ishte se ti bërë një akt fantastik. Se ti shkove dhe mbështete studentët të thjeshtë. Po.
por fati mi keq është që un e di si funksionon politika. Sistemi nga brenda. Dhe un e di kush ishte pas asaj proteste. Ishte disa, vetëm ti. E kjo është e keqja pastaj se si ne trajtuam studentët, si studentët dështuan në një përpjekje, por jo në luftë, kështu që un gjithmonë kam thënë këtë që edhe nuk kanë dështuar. Pse që studentët duhet ta rikonsiderojnë edhe një herë qëndrimin e tyre. Kan hedhur një hap të madh. Nuk kanë dështuar, jo. Nuk kanë dështuar. Kanë dështuar absolutisht. Këtë e kam thënë. Jam shumë kritik me studentët, sepse doja që të ishin më të fuqishëm, më prezent në skenë. U tërhoqën, u zhgënjyen, janë gjithë. Edhe ato i kuptojnë. Pra, mbetet që edhe letëri shqipe. E kanë shansin. Shansin e kanë. Por vetëm duhet ta bëjnë vetë, jo të udhëhequr nga njerëz të sidomos nga njerëz infiltruar nga politika, po. Shark, po ta bëjnë vetë, unë jam i bindur që ka përqenë gjë e madhe, jashtëzakonshme. Vetëm ata do e bëjnë, ose për dyshë po. Dëgjoj, dua të qartësoj një gjë, sepse ndoshta ti e thua këtë gjë pa dashje, por ta qartësojmë, ti e di që ligji shqiptar është një ligj skandaloz për zgjedhjet. Sepse për shkak po ti thua shpeshherë që zgjidhja më mirë do të ishte që në Shqipëri mos votohet. Si shenjë si rebelim. Po, e më tepër rezistencë kur do të keqes. Shiko pak çfarë ndodh. Për ta futur në kolaps sistemin politik. Ja që ligji bastard që kemi ne. Është bërë tillë që edhe tre shqiptar po të marrin pjesë në zgjedhje, zgjedhjet janë të vlefshme. Dhe fiton ai që merr 2 vota. A kupton? Kaq ligj bastard është. Ekziston ky ligj? Po, kështu është. Në vende të tjera? Jo, ka vende të tjera që e kanë përcaktuar sa është përqindja e lejushme për të qenë zgjedhje legale. Po Shqipëria nuk e ka bërë këtë gjë. Në Shqipëri edhe 10% do të marrin pjesë, zgjedhjet që janë legale, edhe 5% do të marrin pjesë, zgjedhjet që janë legale. Pra, çfarë ndos tani? Shiko të them një dy shifra që të më kuptosh. Në Shqipëri ne kemi, po themi sot, 3.6 milion shqiptar të regjistruar në listën e votimeve. Dakor? Zakonisht në Shqipëri kanë marrë pjesë 1.8 milion shqiptar. Nga vitin 2001 deri në vitin 2017, PS plus PD plus LSI kanë marrë vetëm 1.4 milion vota të pandryshueshme. Pra kanë patur në mënyrë standarde 400.000 vota kundër. 400.000 vota kundër gjithmonë. Tani në rast se ti u thua shqiptarë mos merrni pjesë në votime, mos pjesëmarrja i bën këto 1.4 milion vota që janë vota administrative, sepse këta marrin vetëm votën atyre që kanë futur në punë ose që u premtojnë të rifuzojnë punë. Këta nuk marrin më votë popullore. Po. Për shkak po themi, nëse PS-ja merr 600.000 vota ta marrim. Kështu në një pjesëmarrje të urrët në 1.2 milion vota pjesëmarrës 600.000 vota janë gjysma. Do të thotë ata i kanë. Do të thotë. Po i kanë, pa ti e mbyte. Po jo. Po sigurt bësh një gjë tjetër, po them. Do thua shqiptarë merrni pjesë sa më shumë për vërën e kryqin, nëse nuk keni një alternativë, vërën e kryqin të gjithëve. A e di që ata bien, kështu kolapson sistemi. Fletës votimit, ta nxirin të pavlefshëm, nëse nuk duan të votojnë, po themi për Arjan Galdinin dhe për Lëvizjen e Re. Ah, domethënë rezistenca mund të jetë kjo. Mund të jetë kjo. Fletë pavlefshme ajo. Pjesëmarrje, nëse s'ju pëlqen. Po, ja pra, i gjithë ide ashtu. Ta them Roberta Lie, ty s't pëlqen Arjan Galdini. S't pëlqen Lëvizja e Re. Ti s'do ta votosh se ti nuk mendon se është alternativë. Okej, dhe është e drejta jote. Edhe un pavarësisht se nuk më pëlqen që ti të më voton mua, un them okay, shumë mirë, mos më voton mua. Por rrozo ata. Ata rrozohen duke marr pjesë sa më shumë në votime dhe vëri kryqin fletës, pra nxirret pa vlefshme fletën. Duke marr pjesë. Po. Po ti vësh kryqin fletës. Ti do kryqin të madh. Të gjithë, një kryq të madh, po, jo me një kryq të madh në fletë, dele pa vlefshme. Po. Ose i fut një shah, një tshar, u thua, jeni të gjithë legjena. Po. Ose mund të shkruash, mund të bëj një gjë tjetër. Ndonjë gjë, s'do të votosh Arjen Galdinin. Shko dhe shkruaj në fletë në votimet dhe dele pavleshme, unë votoj dignitetin tim. Jetë një formë form rebelimi. Okay, unë votoj dignitetin tim dhe dele pavleshme fleta e votimit, a marë rëdzove ata, a ish kolapsi. Pjesmarje sa më e lartë, po të marim pjesë 2 milion shqiptarë në votimit. Dhe ta refuzojnë. Po, ajo është votimi. Kjo është rezistencë. Kjo dhe ishte rezistencë, jo mos pjesmarja në votimit. Mos pjesëmarrja në votime është vot për ata. Mos pjesëmarrja, unë kam kuptuar në fakt, më thënë vërtetën, si një refuzim, si këtë gjë domethënë. E po pra prandaj po them. Unë nuk kam kuptuar mirë si punon sistemi. Sistemi është i leqar këtu, është i leqar. Atëherë le të shkojmë shqiptarët në votime, s'duan të votojnë dikë. Po. Le t'i vënë kryqin të gjithëve të shkojnë, unë votoj dignitetin tim fret votimi. Kaq. Dhe mbaron dhe këta bien, kolapson sistemi. Kjo do ishte zgjidhja. Dhe madje kur të na vish në zyrt që të na vizitosh, kur të duash ti, po, me shumë kënaqësi, ne bëjmë kafe shumë mirë aty ke zyra. Ah, okay.
më thon. Kemi edhe pak vegja Romania dhe pak raki Përmeti, se babai im është nga Përmeti. Babai im është nga Përmeti, raki. Me pagurë bosh. Me pagurë bosh. Po, do ta mbushim pagurën me rakit mirë. Kur të vish aty, unë do të ta shpjegoj, unë do të ta shpjegoj ty edhe më hollësisht të çështjen e votës që i rrezon ata nëpërmjet pesëmarrjes. Jo, më intereson shumë. Do të ta shpjegoj me shumë qetësi. Me shumë qetësi. Do na vish në zyrë atëherë. Do vish zyrë. Okej, okay, të presim atëherë. Absolutisht. Edhe mos haro një ide të vjetër që kemi pas bashkë. Po. Me Arianin kemi pas një ide të çmimit. Po, të çmimit. Gishti, i vitit, gishti i vitit, pra, gishti i vitit. Gishti i vitit. Kemi një gishti i vitit, dhe po dhe bëjmë atë. Mund të bëjmë dhe revist. Mund të bëjmë dhe revist, gishti i vitit. Pra, këta shpallin personalitetin e vitit, ne do shpallim gishtin e vitit. Do japim një titull tyre, do japim gishtin. Gjithë tyre që vjedi. Jo, sepse është të ishte një ide kundër sistemit, do më thënë që është një loj. Po ti e kema atë bastunin me gishta, po se ke? Kam unë gjithë, gjithë. Ah, okay. E kam marrë bastonin për momentin, se kam këtu, po e kam pa bastonin më shkoj. Mhm. E po mirë atëherë, do ta riaktivizojmë idenë gishtit vitit. Do ta ribisedo. Okay, kur të vish tek zyra do ti flasim me shtruar domethënë. Patjetër do vis. Je fantastik. Kënaqësi ja. Të duan shumë njerëzit. Kënaqësi. Edhe unë shoh që të duan shumë. Unë i dua shumë Arjan. I dua shumë prandaj i kritikoj, prandaj jam kështu. Sepse kur i kritikoj njerëzit kupton që del nga zemra dhe e pranojnë, edhe ata që s'to duan, që s'an rregull. Vetëm ata më mësë mundhe, nuk duhet mundhe. Por e ti që një njeri i mirë të do, kur shef që edhe ti ke mlef, ke shqetësi. Ke shumë e vëtet. Vetëm mundhe të këshiloj një gjë. Mos nafto neve se do të eqin nga puna. Mos e bëj. Nuk me qeni nga puna mund. Po edhe po të me qenu e kam si qmi kult. Jo, mos e bëj, mos e bëj. E kam qmi me vit. Është herët, mos rëziko. Ja, mos rëziko, është herët. Ani fare, se dhe ishë? Mos rëziko. Mos rëziko. Nuk rëziko. Është sfid, mos reziko. Nuk reziko. Ortri më za. Para, nuk kam frikë asgjë. Shikon po themi që mua koka më pritet, por nuk më shitet. Prani kokën, jam shumë dakord. E po që ke shumë çmendur atë. Po. Ha? Tan me po. Un prandaj dua fort. Kam shumë xhan. Po, shumë kam shumë xhan. Hajde bes. Miq, ta përshëndesim Bertin, është fantastik. Është fantastik. Gabriele. Yes, sir. He is crazy. Definitely he is crazy. So he's one of us. He's one of us. Okay.